Čuju, čekam tu. Ko še dvije pješka? Pan je sad? Kaj, škoj? Pan je. Škoj taš misliš? Pan je sad. Tak. Seki, ik je imala fotoreporter. Ajde, vir, medija. Po sad ishte takimi si që patu ju me profesorëse Quintit, ambasadorin ndëruar që në Prishtin, delegacioni shtetëtor i Kosovës, me krerët e shtetin, shtetit, presidenti, kryeministri, sekretari i kuvendit. Ideja takimit ishte në jarë me tregu seriozitetin dhe përkushtimin e Kosovës në dialogën e mund shëmtarshëm me Serbinë. Njoftuam ambasadorët me gjithë ecurinë që ka shkuar drejt e krimit i delegacionit, qëllimit e delegacionit, angazhimin që bëjmë në ndërtimin e platformës, përkushtimin e delegacionit për të ndërtuar, për të vazhduar përpjekjet për një konsenzus sa më të gjerë, fazat e ndërtimit e platformës. Gjithashtu njoftuam me ambasadorët për koordinimin që delegacioni shtetëror do ta bëjë me institucionet shtetërore, parlamenti, kuvendi, presidenca, me opozitën. Angazhimet tona për të mbajtur një proces transparent, të më mbajtë të informuar e duke raportuar sipas obligimeve që kemi nga rezoluta e parlamentit të Kosovës. Gjithashtu treguam që po e bëjmë veprimet e fundit për mbledhjen e gjitha atyre materialeve që janë diskutuar deri më tani në dialogun me Serbinë. Ne kemi marrë nga kryeministri aty që kanë qenë në qeveri, gjithashtu një propozim të kryeministrit. Kemi marrë zotimin nga presidenti që dhe presidenti do të na i dorëzojë materialet të cilat i ka zgjuar aty. Dhe ndar gadal ideja kretë kësaj është qëllimisht të shihet gjitha ato marrëveshjet e mira të rrugën dhe të shihet e të ndërtohet një platformë orientimi jonë për tashmë. Ambasadorët shprehen për krahet plot, natyrisht janë miqtarë, duan unitet, duan të shohin Kosovën unike, sa më gjerë, inkurajuan që të vazhdojnë përpjekjet tona për të angazhuar edhe të tjerë në proces, i dhanë mbështetje të fundit ideës tonë, angazhimeve tona, vetë delegacionin shtetëror dhe institucionet të Kosovës, dhe sigurisht gjithëherë edhe tani shprehen nga dëshpërinë e tyre për të ndihmuar Kosovën në këtë hap të rëndësishëm final që do të sjellë një marrëveshje obliguese për dy shtetet. E kjo marrëveshje obliguese për dy shtetet, duke respektuar interesat e dyja shteteve, përfundimisht do të sjellë të paqen në rajon. Pak a shumë kjo ka qenë tema. Shumë faleminderit shumë. Hajde. Ma qartë me besoj që do t'ju informojmë në
dhe ditëshin e parë të janarit. Si që të jeni tash të informuar, një presim që në dhe ditëshin e parë të janarit kemi një vizit në Bruxelles si delegacion shtetëror. Ashtë një rast i mirë aty, ne të paraqesim atë ide të delegacionit që ka menduar si eshe këtë rrugëtim, po natyrisht kemi me ndëgjuar dhe nga facilitusit, nga dërmisusit dhe bashkimit e Europian, se si eshojnë ata. Kështu që me mirë kuptim në ju e kisha kërkuar që të këtë tem të diskutojmë në pjesën e parë të janarit. Ne presim që të pritim nga ata të cilët deri më tani kanë dërmisuar dhe drejtuar dialogun. Mogherini? Natyrisht, natyrisht. A mundesh me na tregu përpara se për çysh kanë qenë informatë me cilën delegacion të Serbisë? Përbes. Edhe çysh është në qendrimin e qeverisë? Përbes. Se thotë që pa hek, do thotë Serbia thotë që pa hek 100% që nuk ulet në tavolinën e falë kosovare. Do doja shumë që të më ta kisha idejën, si që përdojnë ju, po unë nuk më të blasë nga me qëvri Serbisë. A ju ta kanë Serbisë të vendosi. Të ke pjesë atjetër është pjesë angazhime fëtonë, në thamë ne do të shkojmë në Bruxelles, në besë e shpejtë, dhe do të futëm një dinamik të shomi, ne jemi të interesuar fuqishëm të futëm një dinamik, e cila do të cilë të sa ma shpejtë për në bjullë një marveshe me Serbinë, një marveshe e cila përfundimisht do të cilë të pashë rajonit, në respekt e interesat të dy shtetëve tona. Në rrugëtim, në këtë rrugëtim që ne do të bëjmë, kjo rrugëtim do të jetë bashkë me ju, rrugëtim të përbashkët dhe ko pas kohë varësisht nga zhvillimet, nga ngjarjet, nga angazhimet, ju vazhdimisht do të jeni të informuar dhe do të bashkëtoni me ne në këtë proces. Faleminderit shumë. Është duke qitur që këtë fërmimi është të isë para dialogut dhe para fërmimi të ekipit e vërsatorë, është vërë që një lej kompenzimi lidur me si që është tanë kapat e dëmshën që do të rimarë Kosovat e dialogut. Një prej tyre është përmende dhe humbja e një pjesë e teritorit Kosovës. Si e komentarë një dhe? Aty konfirmohet ushtria, fuqizohet shteti, edhe stabilizohet shteti. Mësë rani, kjo është ne, kjo edhe herë të regojnë e kunder ta. Të fërmimi e ushtrijës, do më thonë, është fuqizimi, stabilizimi i shtesis Kosovës. Shala Kosova ka me pasu e me tila si kur ushtria e shpesh. Popënojmë, delegacionë shqytorë po, popënojmë e ndërtu këtë qëndrim unikë. Ne popënojmë, ne kemë për detyrë për të unifikuar qëndrimit e Kosova të fletë një zë. Delegacionë shqytorë e Kosovës nuk mund të fletë mi baza partijake. Delegacioni shtetëror i Kosovës nuk mund të fletë nga mendimet e tyre personale, prandaj janë delegacioni shtetëror. Qëndrimet e delegacionit shtetëror do të jenë qëndrimet e politikës shtetërore të Republikës Kosovës nga bërt në Bruxelles dhe me Serbinë. Tema është tash, tema është ajo që thash. Shkojmë atje në Bruxelles, këtu e kemi temën. Të tjerat vazhdojnë të jenë ashtu siç kanë qenë. Ne këtu jemi duke folur për dialogun, për taksën. Hajde në qeveri, ku ne se kemi mbledhën, një apën përgjigjën. Gjithmonë një kshalut orientimet i kemi në temen e dialogu për çka si delegacion shtetëror. Në kapacitetin, delegacioni shtetëror, si që dini, me lejës dhe me rezolut, i ka kompetencet e qarta. Ne këtu, në kitë kapacitet, klasëm për dialogun. Për temat e qeverisë në branshme, jemi të gashëm një përgjigjë në nesën e mbledhën e qeverisë, ose mas mbledhës qeverisë, në temat e qeverisë. Ka thënë që është e papranushme që Zoti Limaj të jetë në pjesë e ekipe negociatorë për shkak të paluarës. E, me në pas gubë dhe vëndetin tërë në nëjë, si shumë vikë bisidu me to. Ne profesorës e Kosovës i zgjedhë popli Kosovës, e profesorës e Serbis i zgjedhë popli Serb, nuk është e të mëzdojshme me përqy njëri tjetërit. E sigurisht i përqy njëri tjetërit, fa ndeshme.